Fërkimet e reja brenda bashkimi demokratik për integrim. Kryetari komunës të qajirit Vis Arganiu, mbrëm në polici denoncoj se është kërëcenuar me jet nga Muharem Hasani, kandidat për kryetar të degës së bëdëjis në Butel. Ganiu ka pohuar se Hasani është lemruar dhe ka filuar të kërcenoj, dherën atë pikë që mund të gjendën së bashku me izet me gjitin të paluar në rukë. Më lemruar një numër ku në realitet nuk e isha të regjistruar, edhe në prezentohet të të ajdikush, jo jo, Thotë jam muarem, i thashtë cili muarem je, thotë thot, thot, muarem Hasan i jam, edhe me njerë filloj me kanosje, se ty edhe izet me gjitin do t'ju gjenë të paljumë në rrugë, e shifni pinesër se kush jam. Muarem Hasan i për mes Facebookot i demantoj akuzat e ganiu duke thënë se janë shpifje. Shprehet i indinuar që është siqë shkruan, njerëzit të cilët kam përfituar gjithë shkan nga Ljahmeti dhe BDI, janë tjetërsuar dhe podalin kunder gjdo gjëje që kanë bështetur për 21 vite me radhë tash për njëherë kundërshtojnë dhe shpifin për ata nga të cilët kërkonin bështetje në gjdo cikl gjithor. I shgonyuer, por jo edhe i dëshpruar, i demantoj në tërthi shpifjet e visarganiut për gjoj e nga anaime. Ke qardje për gjdo tentativ për një losje në proceseve demokratike të gjithore në BDI nga të vetë larguarit e familjes, e cila i lindi, i rriti dhe i soli këtu ku janë. Shpifje dhe një qofshin në nderin e tyre nëse ju kam betur pak nderë me qenë se gani i bëri i thire kretarit e partisë Ali Ahmeti që të marë masa që të mos vi deri të ema e keqja, kërkuam që ndrim nga BDI. Nga kjo parti akuzat e gani u gjithashtu i quajnë shpifje dhe bëjnë thire deri të antarët e partisë që të mos bjen pre e provokimeve. Bëdhi e subjekti pa shqiptar që ka instaluar parimin më demokratik në proceset gjedhore partjake, atë të një antari një votë. Lëre që e kemi instaluar këtë parim, por edhe implementimi i ti po shko në mënyrën më demokratike të mundshme, me një garë pozitive dhe konkuruese. Shpifje që kanë për qëllim të vendosin hi e mbi këtë vlerë të rej politike në vend, janë tentime dëshpruese për të mbuluar djelin me shosh. Ftoj antarët e registruar të bashkimit demokratik për integrim, të mos bjen pre provokimeve të tila dhe të vazhdojnë punën për mbarvajtjen e procesis gjedhor. Denoncimin e Ganiut na e konfirmuan edhe nga Ministria e Punëve të Brendshme, nga ti e thon se personi VG ka denoncuar kërcënim nga një person tjetër me iniciale MH, për këtë është njoftuar prokurori publik, ndërsa rasti do të ndiqet si padi private.